që në disa komuna do të kontestohen zgjedhjet. Unë nuk po them që Mimoza Kusari është më e mirë atje. Pa dyshim është shumë më e mirë. Por po them, nuk kanë botë ajo që ka ndodhë në disa fshatra Gjakovës dhe zjetë e 2007-ës. 2870 vota me 0 pal lehe ka vitu ku në rastrita qisë në 2 fshatra. Njëra ka qenë 2800 vota, tjetër ka qenë 1904. Që i bje asvëzhguësit e vetë nuk kanë votu. Që i bje që asvëzhguësit e vetë s'kanë votu. Në më tonë, mërim e marrë me mene se qëfare kanë qenë zjetë e 2007-ës. Në pamjet par, ato kanë qenë zjedhje qeta edhe ma korrekte. Konsideroj që zjedhjet ma të ronda edhe ma ju korrekte kanë do në lidin 2007. Fatkecisht, po thëmë, jam i armatosin, i paisur me fakte të shumëta të asaj që kanë do në 2007. 75.000 vota në një vend ku ka pas vetëm 300.000 votues ose 400.000 sa kanë qenë, janë shumë. Shumë votat përmleshme, nuk e kemi idinë. Pra ndaj unë e konsideroj që Skenderaj, po me qenë vendi ku do bëhet betej e rëmë e asaj që quët rujtje votës, pra ndaj Gjakova edhe Peja do t'jenë vende ku do t'jetë problemi rujtje votës, pra ndaj Prizreni do jetë shumë i rëndësishëm për PDK-në për asy që e ka për jetë për dekje e rujtje një komunet madhe, pra ndaj Gjilani si vendi veri lindjes Kosovës, do jetë betej e LDK-s për të rikëthyre ato. Jënë në gjërat të cilat realisht në skemen politike janë këgja të rëndësishme, janë në tokë, për cilin unë e besoj që ju nuk i dini, por po mundohemi me avan ato geografin e votës në asaj që do të ndohë në 5 metrë. Baton, që të po më deklarohesh ku për bon moderon debatet që unë nuk jam opinione dhe përsheqin me zi, po më bahesh në opinione. Falenderojmë, Ledik? Po pikrësht për atë që u përmend këtu se nuk jam kontestuar rezultatet e zgjedhjeve të kaluara duke pasur parasysh dhe duke ditur që se ka pasur vjedhje të madhe relativisht si s'ka përcaktojmë si e madhe, por ka pasur. Ti kese përdoja fjallin vjedhje në qutë? Unë e përdori pasi që përdori në dhe kandidatet që janë drejt për drejt në fushatë dhe partnerët të koalicionit për njëri tjetërin. Dhe lësëj se disa përshkak statusit, pra si që të thamë, nuk i kanë kontestuar për dhe disa subjekte tjera, pikrish përshkak statusit e kanë pa jo kumëtani, në atyre është golden opportunity që t'i bëjnë këto vjedhjet dhe të mos kontestohen nga ta që i kanë akuzuar për vjedhje, po i citoj sërish për fjallën ta që janë të involuar. Kurse ta është besoj në këto zjedhjet do t'kemi kontestimet mëla, pikrish nga edhe disa parti që të shirojnë të nëzjerin hake dhe nga heshtja e zjedhjet kaluara, por nuk lërsoj se jemi një situatën kur, pas shumë e shumë të me thënë ankesave, mund të kemi një subjekt politik që do të bojkotoj farë procesin, do të kërkoj zjedhje të reja, duke e ditur se s'ka përna ndodhë me shumë qështet e tjera që po i diskutojmë shumë dhe kur i kemi 5 ambasadat të cilat në bjullë në Kosovë dhe përfojnë kjo është që është jenë bjullë, duhet levezni në pikën tjetër, po ndodha ja, vlësoj që edhe të kjetë vrejtje shumë në latë, ndodha njëta dhe duhet levizit të tjetë. Pyta tjene nga studentët? Në, pande. Qërën blendi asaj, dhe shojë i spajnë një pytit të vej. Përse në debatet juja që në televizive, asë tjerë më fokusohen me të antarët të se do të dhesin në komuna. Për shambull, është kryetari, për ka të ekipin e vetë që do të dhesin, që do të dhesin në komuna. Për shambull, në kara dyherë, me mrejt në bej, antarët që do t'jen një pjesë përbërë se me më thonë qovë që kryetari i BDK-s ose i LDK-s zhjelet, edhe është një e njejtë që përsëritë gjithmonë. Për shambull, nga ta, asë të një nuk e gjenë se është në moshën 30 vjeqare. Në më thonë, potencohet ajo se ne do të punojmë për njërë, njëa do të ketë qasë shumë të madhe në odheqen tonë, nërsa dhe jasë një nuk e dhe një pytje pëse nuk ka tri, në më thonë, në odheqen e komunave, pëse nuk ka tri që bëhet drejtori drejtoratit. Në vetëm një asë të është du në Kosovë gati që një kryetori komunë është tri, do këtë është i drenasi. Edhe pasaj një pytje për vëkuse për zotërin Beton Hazir. Shumë e përmenë se dhe ku iftoja ta që do të batem me ta, më ndohëm që di ma shumë. Edhe në rast se vjenë aty, për shumë dhe fëtumë, zotë Isa Mustafa, më falni,
ose më qofë se vjen në një kandidat tjetër, me ditë ma shumë saj, pëse s'keni marrë gudzemi se edhe jo të kandidat një prokuratorë për shtimës? E keni një background mirë, një një edhe në Shqipni, në debatë e tjera, ande. Po marrë veç për këtë pyrin e mund. Nuk jo më interesum fare në për politikën, jam ndihem shumë mirë në kurën të. Unë mendoj që po jem shumë i sinqerë. Për qefin tim, në më thënë, nuk ka gjë që më befasën më në politikë, me ju thamë drejtë. Dhe nuk më befasën asë gjë edhe me njerëzit të cilët merën në politikë. Para prakisht, e di dhe ku mund shkaj veprimi të gjë. Beteja politike për Kosovën mund bëhet edhe prej pozicionit të. Mund bëhet edhe prej pozicionit të njeriu që është me një. Dhe pesoj që unë e kryu punën ma mirë aty se sa që të kandidoja për Prishtinë. Ajo që unë mundohëm është që një shkërë të ndimoj juve që s'paku të keni ma letë votoni për miqenin e ju. Edhe ajo që unë përdu me ju tha, se te vota përkrejme dhe njerë shkurt, dilni votoni edhe rëthojni fletën e juj për ashtu se mund të votoj dikush për ju. Edhe mund që në vend të emrit juj, t'ja vend votën dikuj tjetër që ju me siguri nuk do t'ja jam. Ta ndaj po ju thëmë, dilni votoni, përvoja jam të regon që ata që zdalin gjithmonë e kam një shenjë, po atë shenjë ja vend dikuj tjetër. Ju kësha lutë që dilni votoni se me gjitha dhe është obligim qëtëtar. Për pjesën tjetër nuk e di, të më thëmë dhe të gjegjet tjetare. Po më dhe që po pyt për antarët kuvendit komunal të asamblejës që s'ka debati. Që t'kallëzoj, 14 veta kandidojnë për kryetarët komunës Prizreni. Ku po shëti hapsin ma zhëtë një debati dhe me bo edhe me kandidat për asamblejë, e për pytin në njës, po pajtëllam ty, janë një ashtu që djetër, pëse s'pështojnë për pytje, vala nuk është, mas pat nuk është politikës korekte, me ta ndikujt, ty as për dobe vetë jam pja, pëse shumë shpesh. Në barë këtë me pasaka, ty tje kësha shtru, po është pak, adin qësh mund shme qenë seksist, mund shë eksistën me që fjalla ageist, mund shme qenë diskriminus ndaj. Vjetëve po pajtona me ty, që janë, dhe më tonë, Kosova po dominohet dhe risarë 60% e populatës dhejtë vjetë, apo dominohet prej 60% me mashkuj. Dhe më tonë, këta njerës nuk e përfasojnë statistikisht elektoratin tonë edhe Kosovën, po në anën tjetër ta kësha të ty. Sa pritrive po shkyhen me hinë politike dhe partijë politike, s'po mdo këtë që njerës janë qash, s'janë tri të i boqa shumë presjanë partijë politike për me hinë. Kështu që urna, po, mes njëjtë të kështë, apo duke ty si tri janë qash të interesun me ja umarë venet e punës, që atyre? Po, vetëm jo është një që farë të lejtë qeverisë janë Kosovë, kush mund sënë të për me hinë aty? E shu e kush mund sënë, mosh ty, me qëks mosh ty, po, mosh ty. Kini shtypje shumë të madhe, edhe atër s'ke mujtë asat dhebim të rejti me zhvillu e kini vetë vendosje. Vjetë s'ka me ta shu kërkosh punën, s'ka me ta shu vjetë, ata që imbrojnë pozicionet e veta. E jona e një energjie tre, nërë 30 veqare në Kosovë, është mos me aullon dakikin. Mos me aullon dakikin. Nuk mund është dakikin kura e ka që t'shka ndorë, një që mëri se ka që t'shka ndorë. Mund është të se t'i e mërë, ajo një. Ate mund ka në revolucion vërëshëm Kosovë, në është s'kime mujtë me zhvillu Kosovë. Ja, ko mënyra tjera. Ok, na keme vazhdojnë në mështë. Se nuk e kom po që është provu këtë mënyra tjera. është një totalisht apati, do me thonë në spëshoj që të rritje që asë të angazhu me ja umarë atë në pushtetit përveç me dojnë në rruga. Po me dhej, nuk më nëshme më thonë që po pojnë që masë një gjeneratë. Unë e një pëllët njërës të cilët jenë taftë për të menagju një koncept, qoftë politikë, qoftë menagjerjarë. Por, unë po ju thamë që njërës të cilët bëjnë me menagjimin e konceptive tjera, qoftë NGO, qoftë biznise, e njën vetën ma rahat edhe ma të sukseshëm në punën që bëjnë. Dhe do vi momenti kur kjo pjesët të rive të cilat do dheqë qoftë dhe më tha NGO në qoftë këndheqë firma, do këthejen në jetën politikë.
dhe mungesa të rritë është pasojë për arsye se kreativiteti tyre nuk mundet me u shfaqë në politikë. Po